back in Boeing. Jeni në Radio Travel dhe Premium Channel dhe bashkë me mua, Marcelin dhe kullën tonë të britimit, po shkojmë për në Boston, dhe është ai momenti që të gjithë me zipresin për të takuar miqtan që ndodhen atje, për të folur më shumë, për të njohur më mirë Bostonin, sepse ata e shkelin për ditë, jetojnë për ditë si vend dhe kanë energjinë e Bostonit. Personi i radhës është një personazh i cili ka mbaruar Universitetin e Gazetaris në Tiranën 96, ku ka qenë dhe kryedaktor e gazetës Reporteri e para gazetë e pavarur e studentëve, dhe më pas ka shkuar në Boston me anë të një internshipi për NPR Radio, ku më vonë është diplomuar në 2004 për farmaceutik. Në 2018 ka marrë një tjetër diplomë, sepse diplomimet nuk mjaftojnë me një, Marcel, do të bësh disa shkollë, disa që të jesh një profesionist i suksesshëm në fushën që bën. Një jetë që të marrësh dije për menaxhim, për farmaci, të farmacist, dhe me këtë kualifikim më pas ka analizuar dhe profilet e pacientëve për të eliminuar probleme të ndryshme me ilaçet dhe përdorimin e tyre. Pra një gjë shumë e rëndësishme. Po sot ekse ditë punon në një farmaci private ku ka punuar dhe si studente me gjithë diplomimet dhe me gjithë punët, por po mos bëj gabim sepse nuk e mungon Ina për të folur për pjesën e anën e mjekësore. Kështu që do e ftojmë në një lidhje direkte për të folur për më gjatë. Ftoj në një lidhje nga Bostoni Uliana De Melo. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, përshëndetje nga Tirana. Mirëmëngjes. Përshëndetje nga Boston, është akoma errësirë këtu. Ja, pra, na ndodh që sa herë që takohemi me miq tan në Amerikë është kjo orari që po, në një farë mënyrë ju falenderojmë që është bërë dhe kjo, keni bërë sakrificën ju edhe të gjithë shqiptarët në Amerikë, bëni një sakrificë të orarit për të folur me ne. Dhe për ne është shumë kënaqësi. Edhe për mua është kënaqësi të flas me juve. Uliana, jam kurios të nis direkt të të pyes që ju keni mbaruar universitetin e gazetarisë në 96 dhe po në 96 keni shkuar në Boston? Po, ne ishim viti i parë që u pranuam në shkollën e gazetarisë. Gazetaria nuk ekzistonte si deg atëherë në Shqipëri. Kështu që kur ne mbaruam gjimnazin u hap për herë të parë si deg, kemi konkuruar biles dhe kanë qenë 15 student që u pranuan nga konkursi. Ishin edhe në 94-ën, kur isha në vitë të dytë në gazetari, ne verdhëm një grup për të bërë një internship në Amerikë. Edhe unë isha caktuar në Cape Cod, që është një gatishull 45 minuta larg Bostonit, dhe aty punova për 6 muaj në gazetën Cape Cod Times. Fotova shumë artikuj, kryesisht për Shqipërinë. Pastaj u ktheva, mbarova shkollën dhe pata një ofertë tjetër për të ardhur dhe për të bërë internshipet të tjera mi që kisha mbaruar shkollën, dhe kështu erdha në 96. Ah, pra ky internshipi pa ka shumë hapi dhe dyert mes ju, marrëdhënies mes Amerikës, ku pas kthimit më pas jeni kërkuar për të shkuar dhe po shoqë përsëri po shoqë më pas ka ndryshuar drejtimi juaj duke shkuar në farmaceutik. Po, ishte shumë interesante sepse faktikisht pasioni im ishte gazetaria dhe qëllimi që të bëja gazetarin ishte që të takoja njerëz të mjaftueshëm, të prezantohesha më shumë dhe më vonë të shkruaja diçka, kisha dëshirë gjithmonë të shkruaja. Domethënë të krijoja eksperiencën e dur që më vonë të shkruaja. Dhe kur erdha këtu bëra disa internshipe të ndryshme në radio, në print, shumë interesante. 4 vitet bile që kalova në Shqipëri ishin vitet më të bukura që kam kaluar në fushën profesionale. Ishte shumë eksituese, ishte kënaqësi jashtëzakonshme të punoje me shokët e tu të krijoj një diçka që mrekullueshme sa ishte gazeta. Atëherë duhet ta keni parasysh që në ato kohë ne vinim nga një shtyp që ishte thjesht nuk ishte plural, domethënë kishte Shqipëria që ekzistuar me një gazetë, me një televizion dhe ne po bënim diçka. Po, edhe shumë i censuruar, edhe shumë i censuruar. Kishte fjalën e lirë. Shumë. Yeah. Po, shumë po. Dhe ne pam veten si pionier në atë kohë. Ishim dhe shumë të rinj dhe patëm atë idenë që ne tash po bëjmë diçka të re, diçka që nuk na censuron njerëj, diçka që ne do shkruajmë çfarë mendojmë dhe çfarë dhe ishte jashtëzakonshme si ide. Dhe kam pasur shokë të mrekullueshëm, ja kemi kaluar shumë mirë dhe i kujtoj me nostalgji ato vite. Por kur erdha këtu, ishte diçka interesante, po ishte një fushë e vështirë, sidomos e para ishte gjua, unë në Shqipëri kisha bërë gjithkohë frëngjisht, anglisht edhe diçka që pak a shumë e vogla si gjuhë. Nuk ishte gjua që kisha mësuar, që kisha mësuar për shumë frëngjishtën. Kështu që ishte një fushë më e komplikuar, edhe domethënë do duheshin shumë vite që ti të arrije atë që kërkoje. Kështu që fillova shkollën, fillova të bëja ato
lëndët kryesore që do bëj jo biologjia, jo kimia, edhe aty ngjitëm me shkollën që vesh, shkolla e farmacisë, plus që unë e kam pasur mamin farmaciste në Shqip gjithë jetën dhe e kam pasur. Ke pasur një njohje nga familja disi. Jo, po ishte edhe një ndjenjë, unë e rritëm në atë kohë në Shqipëri që na binte dera në dytën gjesi, thoshin njerëzit, e kam djalin të smur, për shembull, çfarë do më rekomandoni? Dhe unë rrita më atë ndjenjën që farmacia ishte shumë altruiste si profesion, do me të ishe natë dhe ditë për të ndihmuar njerëzit. Edhe, më gjithmonë më tërhiqte, e kisha diçka që më ishte tërhequr dhe e pashtu diçka që mbase ka një mënyrë tjetër për të ndihmuar, por ndërkohë edhe për të njohur njerëz të tjerë. Nuk ekziston vetëm gazetaria siç e kisha menduar. Kështu që ndoqa dhe jam shumë e kënaqur. Me sa po kuptoj dhe nga ky ndryshimi, impakti i parë juaj me Bostonin, si fillimisht kur keni shkuar për një internship për radio, ka qenë i ndryshëm nga mbërritja e herës dytë kur keni shkuar për të jetuar në Thonjza dhe më pas ka ndryshuar çdo gjë. Po, se se herën e parë që erdha në 94-ën, unë vajta në Cape Cod, është tash një gatishë 25 minuta larg Bostonit, është shumë i bukur, është shumë, po them, si prall kur e shikon, do bethon unë arrita që ka 3 sezone, 3 stinat në Cape Cod, do bethon pash verën, vjeshtën dhe dimrin, dhe duke si kur ishte pjesa një kalendari që hapeshin faqe, do bethon natyrë e mrekullueshme shumë e bukur, atë verë që u vajta bra internship në Cape Cod, ka qenë periudha që President Clinton ishte në pushtet, data vini dhe bënin pushimet në Martha's Vineyard që është një ishull në Cape Cod, dhe gazeta na dërgoi për të mbuluar ardhjën e Clintonit. Dhe mund të them që ka qenë nga shqiptare e parë që takova Clintonin atë kohë, as presidenti jo një kohës, atëherë nuk e kështë takuar kur unë takova. Do me thërë, ishte shumë, po në atë ishull takova Belushin, aktorin shqiptar që nga po prasë që takuar shumë shqiptar, për a një intervjis që e botova në gazetë. Do me thërë, që lua dhe koincidenca dhe ishte shumë eksituse atë o 6 muaj. Që kur erdha në Boston, në 96, në Boston ishte më i madh, ishte eksperiencat ishin të ndryshme, do me thonë vajta në gazetë, vajta në radio, ishin eksperiencat të ndryshme, ma dhe sigurisht pozicionim që ndryshuar dhe ma hapër një vizion tjetër për jetën, se si mund të me thonë qëfar duhet të bëja. Ju thatë që parë që në shpinë në nëstuaj në orën 2 të mëngjesit, binte dera dhe kam pak djalin smur. Po tani që jeni në Amerikë, një ka një komunitet shqiptarësh në Boston dhe mendoj që kanë dhe janë të organizuar. A bie dera juaj në 2 të mëngjesit, kam çik djalin smur të lutem. Qoftë edhe për farë kohë. Më bie telefoni. Është shumë interesante sepse un faktikisht farmacia që un fillova punë si studente është lokuar është e vendosur në Brighton të Massachusetts aty historikisht ka jetuar komuniteti rus që ka 280 vjet në Amerikë, rusët e parë që erdhën. Dhe rreth rrotu kishim kemi gjithmonë shumë rus që jetonin. Edhe gjua ime un nuk flisja rusisht, sigurisht nuk më hyri në punë shqipja. Mirë, po gradualisht filluan të vinin shqiptarët, fillonin të futeshin në farmaci për kuriozitet. Dhe kështu krijova lidhjet e para, kam mund të kem ja 8 çifte shqiptare që jetojnë përballë farmacisë, plus që nëpërmjet tyre kanë ardhur të tjerë dhe kam është krijuar një komunitet domethënë tashti në farmaci merret dhe kërkohet të flitet shqip. Dhe shumë prej tyre më marrin telefonin sepse kam pyetje dhe është krijuar, është shumë interesante, nuk e mendoja kur domethënë që do arrija, po vërtet është krijuar ajo lidhje. Domethënë fillim krijohet besimi. Sepse ata normale janë njerëz të vjetër në moshë, nuk arrin të besojnë domethënë menjëherë, por në momentin që krijohet ajo besimi midis teje dhe pacientit, atëherë ti je i pazëvendësueshëm për ata. Dhe ky besim që ata vendosin tek ty të vënë një përgjegjësi akoma dhe më të madhe, dhe vërtet do që ti ndihmosh. Dhe është un jam është për t'u habitur domethënë se si është krijuar kjo lidhje, po faktikisht ekziston dhe tash kanë celularin dhe më marrin, më dërgojnë tekst, më marrin përpyetje, domethënë është interesante. Është diçka ballkanese. Na vjen shumë mirë që jo vetëm ju personalisht keni funksionuar me shkollimin tuaj, që i vini në ndihmë shqiptarëve, po na vjen mirë për bashkimin e komunitetit. Pra ka forma të ndryshme, ka forma kulturore, ka forma të tilla besimi që ju that për t'u bashkuar. Por ne sot jemi nisur drejt Bostonit dhe unë doja t'ju pyesja, çfarë na sugjeron, cilat janë pikat kryesore që ne duhet të vizitojmë në Boston? Duke pasur parasysh jo vetëm ato që dihen, por edhe eksperiencën personale duke dëgjuar nga një person që jeton në Boston. Bostoni është qyteti vogël në krahasim me New Yorkun.
Kështu që kjo e bën shumë të kollaj për të vizituar dhe të bën të nuk të them. Për shumë New York ku është shumë i madh, ka shumë lëvizje në rrugë me njerëz, Boston i ka për masa më të vogla, rrugët janë më të kollajta për të lëvizur, kështu që Bostoni si qytet në vetvete është shumë i bukur të vizituar. Bostoni ka me lagjin e italianëve, me Newberry Street që është rruga e modës, që janë gjithë dyqane, domethënë shik që ekzistojnë në Boston, po me restorantet e njohura në Newberry Street. Është krijuar një lagje e re këto vitet e fundit, ku ka pas ekzistuar Pierre 4, në që se keni pasysh, Pierre Anthony që është shqiptari parë që kështë restorantin e famshëm në Boston, mm-hmm. Një nga success stories që ka ekzistuar, ajo zona që quhet Seaport tani, ajo ka ishte një zonë e vjetër e Bostonit ku paka shumë kishte vetëm, ishte një mall që kishte vetëm anije që vinin, ajo u rindërtua, u rikonstruktua dhe është kryer një zonë të mrekullueshme për të vizituar në Boston, do me thëmë brënda, për 10 minuta është nga qëndra, me restorante, me dyqane, edhe është me apartamente shumë moderne, është bërë shumë interesante për të parë. Bostoni ka Quincy Market, që është një qëndër që eviton atë tregun e vjetër që si kreja ekzistuar në Boston, aty zakonisht është dhe një godin ku zakonisht bën betimin, ku merë në shtetësi, në shumë historike, Bostoni është shumë historik, të është zhvilluar Tea Party, nuk ka nevoj të athem këto, po do me të në lidhje me gjitha këto evenimente që ka ndodhur, ka dhe vende për të vizituar. Quincy Market, që është prapë në qendër të Bostonit, është shumë i bukur për të parë. Përballë Quincy Market është lagja italianëve. Okay. Ku duket vendja. Ku është kanë sik energji besoj. Aty është sik një energji, një klim tjetër italiane. Tjetër, po. Mm-hmm. Po aty ke dhe shumë shqiptarë që punojnë. Po. Në atë zonë që mund t'i takosh. Si takon rastësisht, aty mund vesh për një espresso, për një cannoli, sigurisht nuk janë as të shijshme sa në Itali. Po. Por disi afro. Por përpiqen ta imitojnë këtë gjë. Po me sa po kuptoj, Boston një është vendi energjik, një vend që duhet vraposh nga cepi në cep për të arritur, pa është dhe Boston e ai vendi që të ofron një mundësi të zhvillosh dhe të rritesh në karrierë, apo është e gjithë Amerika e tillë? Nuk mund të them që është e gjithë Amerika, jo. Mm-hmm. Boston është një nga vendet që të ofron të zhvillim, sepse faktikisht ne këtu siç e dini kemi universitetet pothuajse më të mira në botë. 10 minuta larg që këtu është Harvard University, MIT, Boston University, është qendra, do me thënë tashti rrugët e Bostonit janë pak, jo shumë bosh, sepse dhe gjatë verës ata ofrojnë sesione shkolle, po do me thënë të vish në shtator në Boston, është shikon komplet një dyndje të madhe të 17-18 vjeçarve që do me thënë okupojnë gjithë qytetin. Ka një frym intelektuale shumë të lartë, ne kemi spitalet më të mira, pothuajse në botë, kemi Mass General Hospital që mbajnë nga spitalet më të mira për kardiologji, për sy, për vesh, për glykën, do me thënë, janë spitale shumë të mira që sjellin doktor nga më të mirë të Amerikës për të punuar, sepse merë në bas të aftësive të tyre intelektuale për të punuar, dhe ju, së është për të habitur që ka dhe shumë doktor shqiptar që punën në për këto spitale. Oh, që unë kam hasur duke punuar që i shqipoj dhe djemë shumë shqiptare. Kjo në akzon, kjo në akzon realisht. Uliana, ishte një knajsi të njistim këtë mëgjes bashkë, po për arsye të kohës nuk mund të vazhdem të më, por është një knajsi një kretë falimderit për energjin, duke i uruar dhe shumë suksese në karierën tuaj dhe në zhvillimet e ashme, do të jemi në Boston tani. Pa tjetër, jemi të mirë pritur. Shumë falim derit. Falim derit, mirë pafshim. Kaloni mirë, mirë pafshim. Shkëputemi dhe nga Uliana me këtë energji krejt, fantastike, pozitive, ku morën vesh kaq shumë për Bostonin, Marcel, do më thënë që nuk do i dinim kur dot, po një person që jeton për ti ka dhe energjin, me së duket Bostoni mora, pa ndaj pra pyetjen për energjin e vëndit. Edhe mirë, okej, do shkëputemi sepse kemi ende miq për të takuar, kemi lokacione për të folur, kemi ende për të vizituar dhe Bostonin më gjerë, nga sa po e shohim, po ndërkohë do na shoqërojmë Black Eyed Peas me Don't Stop the Party, do kthehemi shumë shpejt.